Para ditën e sotme, në ambientet e drejtorisë së policisë Durrës është zhvilluar analiza vjetore e punës për vitin që lan pas. Pjesëmarrës kanë qenë titullarë dhe drejtues të sektorëve të ndryshëm që operojnë pranë kësaj drejtorie. Po kështu, i pranishëm në takim ka qenë dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Gledis Nano. Gjatë fjalës së tij, drejtuesi i uniformave blu të qytetit bregdetar, Neritan Albati, ka bërë një përmbledhje të objektivave të planifikuar për gjatë vitit 2021 dhe si janë realizuar ato. Ndër indikatorët e matshëm që nuk janë realizuar gjatë këtij harku kohor, u përmendën dy. Konkretisht, rritja e evidentimit të veprave penale në fushën kundër korrupsionit në masën 6% dhe rritja e zbulueshmërisë për vjedhjet e banesave në masën 2%. Rritja e evidentimit të veprave penale kundër narkotikëve dhe drogave të forta në masën 2%. Ky indikator është i realizuar. Rritja e operacioneve në fushën e krimeve kundër narkotikëve me teknika speciale të hetimit në masën 3%. Ky objektiv është realizuar. Rritja e evidentimit të veprave penale kundër trafiqeve në masën 2%, indikator i cili është realizuar. Rritja e evidentimit të veprave penale në fushën kundër korrupsionit në masën 6%, është indikator i cili nuk është realizuar. Rritja e evidentimit të veprave penale në fushën e kundër pastrimit të parave në masën 5% është një objektiv i realizuar. Rritja e evidentimit të veprave penale në fushën e doganave në masën 5% është një objektiv i realizuar. Rritja e operacioneve në fushën kundër krimit ekonomiko-financiar me teknika speciale të hetimit në masën 5% është një objektiv i realizuar. Rritja e zbulueshmërisë në vjedhjet me armë dhe me dhunë në masën 4% është një objektiv i realizuar. Rritja e zbulueshmërisë për vjedhjet e banesave në masën 2% është një objektiv i paralizuar. Rritja e zbulueshmërisë për vjedhjet e automjeteve në masën 6% është një objektiv i realizuar. Rritja e zbulueshmërisë për tendencën e krimeve e kultivimit të bimëve narkotike në masën 5% është një objektiv i realizuar. Ulja e aksidenteve rrugore në masën 5% është një objektiv i realizuar. Rritja e evidentimit të veprave penale kundër mjedisit me 4% është një objektiv i realizuar. Në territorin e drejtorisë vendore të policisë së qarkut Durrës për gjatë vitit 2021 janë evidentuar në total 4318 vepra penale dhe janë zbuluar 3486 ose 80.73% e tyre. Në territorin e drejtorisë vendore të policisë së qarkut Durrës për gjatë vitit 2021 janë evidentuar në total 4318 vepra penale dhe janë zbuluar 3486 ose 80.73%. I pranishëm në takim ishte edhe prefekti i qarkut Durrës, Roland Nasto, i cili gjatë fjalës së tij vlerësoi punën e kryer nga policia e qytetit bregdetar. Analiza vjetore ka vijuar më pas pa praninë e medjave. Ndërkaq, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, i pranishëm në këtë takim pune, nuk ka pranuar të përgjigjet pyetjeve të gazetarëve.